Jemi përsëri së bashku, nominimet për çmimet Oscar 2023 u shpallën vetëm pak minuta më parë. Me mua në studio është Ana Haximali, e cila do të na jap detaje sa i takon filmave apo të gjitha po themi sektorëve ku do të ndahen çmimet. Ana, si shkoi e gjitha brenda pritshmërive? Si gjithmonë, sajte si IMDb, po edhe media ndërkombëtare, po edhe Rotten Tomatoes, ku përqendrohen më shumë të apasionuarit pas kinematografisë, edhe sidomos pas çmimeve Oscar, është gjithmonë siç ndodh ndoshta edhe në futboll, edhe në sport, që bëjnë ato parashikimet e tyre për filma të cilët do të kenë, do t'ia dalin, të nominohen edhe pastaj të triumfojnë në çmimet e Oscar, se ashtu ishte edhe kjo ceremonie. Dhe ishte... Mos e bëj krahasimin me sportin, se aty korrupsioni po kalon nivelet maksimale. Tek filmat besoj që është në ato nivelesh. Është më brenda pritshmërive. Në fakt është totalisht brenda pritshmërive, okay. Duke qenë se edhe filmat që kanë dalë të nominohen për zhanre dhe për kategoritë që kanë dalë të nominohen kanë qenë pak a shumë filmat më të pëlqyer nga publiku në vitin që lan pas dhe filmat që kanë bërë më shumë jehon, nëse mund ta konsiderojmë kështu. Natyrisht regjisor të njohur, aktor të njohur edhe histori që patjetër kanë lënë një impakt që lidhen ndoshta edhe me aktualitetin, edhe me mesazhet që përcjellin tek audienca. Na përmend disa nga më kryesorë? Njësoj si në çmimet BAFTA, që i lan pas vetëm rreth një javë më parë, edhe në nominimet për Oscars 2023 për çmimet e Oscars është All Quiet in Western Front, një film me regjisor Edward Berger, i cili ia del që të nominohet në pjesën më të madhe të kategorive për çmimet Oscars, bëhet fjalë për një histori lufte, një histori dramatike e cila përcjell një mesazh universal kundër luftës, edhe natyrisht që lidhet edhe me situatën aktuale që e gjithë bota po kalon, edhe natyrisht është e bazuar, kemi të bëjmë me një skenar fantastik i cili bazohet në një novel të Erik Maria Remark, që ai e shkruan në vitin me të njëjtin titull, i cili një novelë e shkruar në vitin 1929 nga Erik Maria Remark, kështu që nuk ka nga ai autor kemi dëgjuar edhe histori, kemi lexuar, kemi patur mundësi të lexojmë histori fantastike, kështu që edhe All Quiet in Western Front është një histori fantastike. Është nominuar për një sër kategorisht, duke përfshirë këtu që nga aktori më i mirë, kostumografia edhe një sër kategorisht të tjera për çmimet Oscars, natyrisht nuk është i vetmi film i cili ka lënë një impakt tek audienca në vitin që lan pas, pasi është publikuar në shtator të vitit 2022. Ai ndiqet nga Tar, historia e Lydia Tar, dirigjentes famshme, e cila interpretohet nën interpretimin roli i cili vjen interpretuar nga aktoria shumë e njohur Kate Blanchett, një rol i diskutuar shumë për faktin se sa i përshtatet roli një aktoreje si Blanchett, edhe natyrisht edhe Lydia Tar release i të cilit ka qenë shtator të vitit që lan pas, ka bërë një debutim pra si film, një debutim shumë të mirë tek audienca, duke patur parasysh që ka edhe një audiencë pak më specifike, por natyrisht kemi të bëjmë një film biografik, edhe me një zhanër biografik të filmit, që ndryshe nga filma si Avatar apo filma që dihet tashmë që në momentin që dalin audienca me zi pret edhe ka një ehon shumë të madh, ka një audiencë pak më kualitative, ndoshta edhe pak më specifike. Kemi disa nga emrat që janë për shembull kandidat mashkull për çmimin Oscar apo aktorin. Po, kemi në fakt actress in leading role, aktorja më e mirë në rolin kryesor është Kate Blanchett për filmin Tar, që sapo përmendëm, që do të jetë është e nominuar. Anne Darma është për filmin Blonde, që është një histori dedikuar Marilyn Monroe, Andrea Resburg për To Leslie, Michelle Williams për The Fabelmans, Michelle Yeoh for Everything Everywhere All at Once. Për director më të mirë edhe për kemi Todd Field për filmin Tar, pra është filmi Tar pas... është më i nominuar, i ka përshtypjen. Jo, në fakt është All Quiet in Western Front. I dytë është ky. Dhe filmi Tar, ata hanë me njëri tjetrin, kështu ishte bërë parashikimi edhe në sitet, edhe në ato sitet me njerëz të apasionuar pas kinemas. Kemi këtu natyrisht, filma duket sikur e gjithë gara, po zhvillohet mes disa filmave, dhe këtu nuk i referohem kategorisi, referohem gjithmonë kategorisë së filmave me metrazh të gjatë, gara e filmave me metrazh të gjatë. Për Colin Farrell u fol shumë, a do të jetë në ndonjë nga nominimet, a është diku, a do të jetë ai për shembull aktori
I cili merë një çmim Oscar, shumë është folur për të, vitet e fundit, sidomos edhe pas angazhimeve kryesore që ka pasur në disa filma krejt pozitiva, po ka mbetur gjithçka tek blonsha. Në fakt ajo çfarë kemi vërë në këto nominime që tashmë i kemi zyrtare, tani janë këto emrat. Në këto i kemi zyrtare, janë këto emrat edhe e gjithë gara, po themi, duket se do të ndodhë mes këtyre tre filmave, The Banshees of Inisherin, All Quiet in Western Front edhe filmi Tar. Këto duket sikur mes tyre do ndahen çmimet kryesore. Përpara disa vitesh ka qenë një film shqiptar që troqi një vëmendje shumë të madhe në atë kohë që u bë pjesë e çmimeve Oscar, pavarësisht se nuk e doli të fitonte një çmim Oscar. Ka qenë në shortlist, nëse nuk gabohem, e ke për filmin Hive. Edhe për këtë ka qenë edhe një film nga Kosova, kam përshtypjen. Filmi Hive është një film nga Kosova me regji të Blerta Basholit. Nuk është e pati një çmim për ta, por ishte pjesë e nominimeve. Është filmi i cili ja ka dalë të futet në shortlist dhe ja ka dalë të bëjë rrugtimin më të gjatë drejt çmimit të Oscars, që është patjetër një vlerësim shumë të madh për një kontekst kinematografik si ai i Kosovës, edhe për një prodhimtari të një shteti i cili ka. Si jemi këtë vit? Këtë vit është Shqipëria e cila ishte pjesë garës për patur një nominim për çmimin Oscars, ishte filmi A Cup of Coffee and New Shoes On, i cili është prezantuar vetëm para pak muajsh në Tiranë, një film i cili me sa duket nuk ka dalë të nominohet për një çmim Oscars, por në fund të ditës kjo është diçka që ndodh edhe e themi edhe e rithemi që për kontekste kinematografike edhe prodhimtarie kinematografike si ajo shqiptare apo kosovare apo edhe të gjithë vendeve të Ballkanit apo edhe vendeve me një krimtari modeste, nëse mund ta quajmë kështu, të nominuarit apo të kaluarit në shortlist është patjetër diçka shumë e madhe. Falenderoj shumë. Faleminderit për mbledhjen sa i takon zyrtarisht tani më nominimeve për Oscarin e 2023. Faleminderit.